çfarë duash, zonja përfaqësuese në kushtetit, se si funksionon grupi parlamentar i Partisë Demokratike, e vendos ky grup parlamentar dhe shkresat përcillen me firmën e kryetarit të Partisë Demokratike. Se si funksionon narkoshteti, atë e vendos kreu i narkoshtetit dhe ju jeni thjesht një sejmene në hije. Të jam vëritje, zoti Doka, për terminologjinë e përdorur. Asnjë autoritet për të vendosur atë përjashtimin. Bëje përjashtimin. Bëje fjalën tuaj, Vazhdo, pra vazhdo me fjalën. Tani, se që bëhet me narkoshtetin, e diskutoni, e qani dhe e vajtoni ju, por aty jashtë janë shqiptarë që po diskutojnë për narkoshtetin tuaj. Sepse na keni bërë faqen e zezë të Europës dhe të botës, na keni këthyre në objekt diskutimi për ste, për zi dhe më zi në gjithë Europë, sepse Shqipëria nga një vënd që prodhon të destabilitet e këthyre në një vënd që prodhon destabilitet. A dhe kjo nuk është procedurë, zotë Ndoka. Ta themun tu, ta mbaroj. Dhe zona, bani vëndin tuaj, nuk ka nevojnë të rishti vëmëndin, se drejtoj ju seancë, nuk e drejtoj ju. Zonë, më konsumove kohë, nuk e konsumu kohë, nuk e punë. Nuk e konsumu kohë. Pra ndaj zonë, para se të fillojnë diskutimet, këtu merë në konsiderat kërkesën që ka paraqitur kryetari grupit. Kushtetuta e Republikës Shqipërisë, jo e Republikës në Narkoshtetit, përcakton rregullat se si një deputet bëhet antar grupi. Rregulloria e kuvendit Shqipërisë, jo e narko kuvendit, përcakton në mënyrë të qartë procedurën dhe hapat se si një deputet në bazë të vetë deklarimit është antar një grupi. Në narko regjim dhe në narko shtet, pa diskutim, ju mund keni rregulla tjera, mund keni edhe kushtetut tjetër. Po përsa kohë ky vend quhet Republikë e Shqipërisë, kushtetuta e Republikës Shqipërisë dhe rregulloria e kuvendit të Shqipërisë do respektohet.